Me dilgjën e magnezit me ajër formohet oksidi i magnezit. Ose me nxehjen e përzierjes së hekurit me sulfur fitohet sulfidi i hekurit 2. Me djegjen e sulfurit me oksigen, fitohet dioksidi i sulfurit ose oksidi i sulfurit 4. Ky oksid reagon me ujë për të na dhënë acidin sulfuror ose acidin e sulfurit 4. Në reakcionit si më poshtë, shohim se në disa prej komponimeve të fituara, reaktantët e thjesht komponohen duke na dhënë një produkt me strukturë më komplekse. Këto reakcione quhen reakcionet të kombinimit apo reakcionet të sintezës. Në tri reakcionet e para, produkti është fituar duke i kombinuar elementet, kurse në reakcionin e fundit, produkti fitohet duke i kombinuar komponimet kimike, dioksidin e sulfurit me ujë. Produkti është acidi sulfuror ose acidi sulfurit 4.